Për të gjitha zhvillimet e fundit në Kosovë, për vendimet e qeverisë Kurti, do të bashkëbisedoj në vijim me zotin Nisen Berisha, deputet i PDK. Zoti Berisha, të përshëndes. Shëndet edhe për ju. Nuk e dija më dëgjoni, po... Keni zërë që do të. Ma, mirë, do të presim vetëm disa momente për të bërë një komunikim... Dakord. Zoti Berisha... Të lutem, më bëj një panoram të gjitha asaj që ka ndodhur ditën e sotme në Mitrovicë, në urën e Ibrit. Si ju duk? Ne paktis se në Mitrovicën, në Mitrovicë, faktikisht u protestuan nga qytetarë se me kërkesën që të mos hapej ura dhe të mos promovohen lëvizja e lirë e tjera në teritorin e Kosovës, tregon për mua qarë se kjo është një protest separatiste dhe e shtyre nxitur nga Beogradi dhe vetë Serbia. Kjo tregon po ashtu se qytetarët serb të Kosovës apo të asaj pjese nuk dëshirojnë të jetojnë në shtetin e përbashkët me shqiptarët. Dhe për mua kjo është një sinjal i cili duhet ta vënë në veprim qeverinë e Kosovës me patjetër ta bëjt e qarkullush me urën, jo vetëm për njerëz, por dhe për automjete, edhe për mamra, edhe për shërbime, ashtu si që mëritojnë tjenë gjitha urat simbol i bashkimit edhe ndërlijës e qytetarëve. Me dojmë mos ta gjej, ta fitoj, ta marë për kajën, ta koordinoj veprimin me përshësin ndërkomtare dhe ura duhet hapet me pa tjetër. Tani pas kësaj proteste dhe pas kërkesave të komunitetit serb atje, unë mendoj se ky qëndrim duhet na bashkoj të gjithëve rreth kësaj kërkese, si një ndër një kërkesë që vuron nga parimet e Bashkimit Evropian dhe parimet universale të lirisë për lirinë dhe të drejtën e qytetarëve për të lëvizë lirshëm çdo pjesë territorit, jo vetëm shtetin e Kosovës, por edhe me botë dhe për territor kudo sa ata përcaktuar. Pse e cilësojnë hapjen e urës si cënim të të drejtave të tyre? Në fakt, në një logjikë thjesht duhet ishte krejtësisht e kundërt, apo jo? Kjo, unë e përsëri, po e përsëri s'prapë. Kjo tregon se kemi bëjmë me kërkesa separatiste. Me një mendësi dhe trashëgimi që ne kemi te i kaluar me luftën e fundit në Kosovë. Kosova ka bërë përcaktimin e vetë, përcaktimi Kosovës janë integrimet euro dhe atlantike, janë promovimi i vlerave të bashkimit të Evropian, ku primore është liria e lëvizjes. Kërkesa e tyre separatiste, që mos hapet ura dhe se gjëja me këte ju cenohen lirit atyre, është të reguës se kjo urë duhet të hapet me pa tjetër, se përndryshe me këte loj kërkesas, me këte diskurs dhe me këte destruktivitet të Beogradit, përmes qytetarëve të mërë gjenilizuar në atë pjesë teritorit, po të tentohet Kosova të mbahet në errësirë, po të tentohet që Kosova të mbahet në atë mendësinë e tyre të mesjetës. Kosova i ka të kaluar këto faza, Kosova është përgatitur në të gjitha aspektet, jo vetëm të organizimit të shtetit, institucioneve, infrastrukturës ligjore dhe kushtetutës, por edhe organizimit të brendshëm dhe moral qytetarëve, për të qenë pjesë e bashkimit Evropian dhe për të ndjekur politikat e integrimit në bashkimin Evropian, në NATO dhe në çdo mekanizëm që promovon dhe mbron lirat e demokracisë. Protesta u zhvillua, zoti Berisha fatmirësisht e qetë, reagimet kanë qenë shumëta nga ndërkombëtarët, vendet e Kuindit, gjithashtu edhe nga Beogradi zyrtarë, po këtu nuk ka asnjë surprizë. Do të rriqet kryeministri Kurti mbas të gjitha këtyre zhvillimeve? Nëse kryeministri Kurti të rriqet nga kjo kërkesë, dhe nga kjo veprim, dhe nëse kryeministri Kurti edhe çështjen e urës tani e bën çështje të dialogut në Bruksel, dhe provokon vendosjen e trupave të KFOR-it dhe izolimin e mëtejmë të kësaj të këti objekti ndërrisë të dy pjesëve të qytetit, atëherë unë kam dyshime se ai ka qenë me agjendë. Unë dhe personalisht si qytetar, si përpasus i qytetarve, si ish ushtarak, si deputet, si pjesëtar një partije që ka rrugtuar bashkë me historinë e krijimit të shtetit dhe institucioneve,
e mbështes dhe e kemi mbështeshtur në vazhdimësi qeverinë, në fshtrijen e ligjshmërisë dhe suverenitetit dhe kushtetutshmërisë në çdo pjesë të territorit. Edhe sot po e deklarojmë shtetin tonë dhe kërkesën që të veprojë kryeministri pas këtyre protestave të karakterit separatist, për mos të hapet urës që shfaqen komuniteti serb atje dhe partitë e tyre qeverisë të mbështetura nga Beogradi. Prandaj, unë nuk besoj që do të duhet të tërhiqet qeveria në këtë rast, se për ndryshe atëherë do të jetë dyshim edhe mbi qëllimin e pastër apo thjesht do të jetë edhe kjo një temp cilat pastaj do të na krijojnë kauza të rrezikshme serb atje për ato pretendimet e tyre të cenimit lirisë kundër tia të gjithë serbin që kanë ata në ato parimet mesjetare të tyre që jetojnë ende me ato andrat e Stefani Manis dhe Kishës. Prandaj, unë kërkoj nga qeveria që të jetë konsistente në këtë nismë, të mos tërhiqet, sepse për ballë këtyre kërkesave separatiste Kosova do të dëmtohet shumë. Dhe unë pres që përmes rrugëve diplomatike ta bindë edhe bashkinë ndërkombëtare se nuk guxojnë të përkrahen të tilla kërkesa dhe qëllime siç u shfaqën sot në atë protestë. Zoti Berisha, a ka gjasa që t'jemi përballë një sulmi të mundshëm? Kryeministri Kurti e lat kuptohet, para disa muajsh edhe kryeparlamentari duket se është në një mendje me kryeministrin Kurti. E kam thënë dhe po përsëris për 1 milion të njëherë. Asnjëherë nuk do të shohin ambicjet e Serbisë dhe Kosovës. Asnjëherë. E kanë dogmë fetare, e kanë dogmë nacionale. Fëmia kur lind motivohet dhe rritet duke e ushqyrë me urrejtje ndaj shqiptarëve dhe Kosovës. Kjo është doktrina e tyre, zhvillimi i tyre të identitetit nacional dhe të karakterit tyre. Por, do të marrë fund organizata e NATO-s dhe OKB-ja. Sepse këtu ka një forcë që është e mandatuar me Këshillin e Sigurimit, me rezolutën e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Tu ka një flamur të një superfuqie botërore që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që valën me Kosovë. Duhet përdoset ai flamur, duhet shuhet edhe NATO-ja dhe OKB-ja, e pastaj duhet vdes gjarmia kosovare, duhet vdesin edhe ata veteranë që kanë luftuar njerëz dhe kanë shëruar këtë vend. Dhe ajo rinisht që po rritet sot me ndjesinë e dashurisë ndaj këtij vendi dhe atë vet, për më shumë Serbia me realizimin e diçka të tillë. Nuk është se nuk shuhet që shuhen ambicet e saj, por sulmi ndaj Kosovës do të ishte fundi dhe vetvrasje për Serbinë, që unë besoj se nuk e harrojmë vitin 99 dhe ndërhyjemi në NATO. Po, për te projekteve për të hapur... Prandaj edhe këtu, po. Edhe këtu qëndrime, edhe të kryeministit, edhe të kryetarit kuvendit, edhe shumë personalitete të tjera, për gjoja stërvitje të Serbisë dhe sulme të mundshme nga Serbia, janë bërë dhe përsëritje, vetëm për nxitur atë retorike në frikës nga lufta dhe për të qërëntuar qytetarët nga stërkeqja gjitha jetës në gjitha aspektës brenda këtij vendi, edhe në aspektin ekonomik, edhe social, edhe sigurisë së arsimorës shëndetësore. Përndryshe, si dhe tani jemi në prag zgjedhjeve dhe këto lloj doktrinash me retorika lufte, me këto ekscese të vogla që dëmtojnë atë objektivin e largës që e kemi edhe të madh që e kemi ne si popull, janë thjesht dhe metodologji veprimi e regjimeve totalitare. Ne si popull, pas përcaktimit tonë për integrimin euroatlantike, kemi një objektiv në procesin politik dhe dialogut. E ajo është marrveshja finale me njëjën. Çdo nismë e tillë të karakterit teknik, e cila pas njëjës dhe pjesës së dytë të objektivit që është ratifikimi ndërkombëtar kufive të Kosovës, do të ishte çështje teknike e brendshme e ligjeve dhe kushtetutës Kosovës. Edhe ura, edhe dinari, edhe posta, edhe çdo gjë tjetër në fenomen negativ që zhvillohet brenda vendit tonë, është çështje tekniko-ligjore dhe kushtetuese e Kosovës e brendshme, që nuk ka nevojë të bëhet pjesë e dialogut në Bruksel dhe të krijojë status quo që është interes i Rusisë dhe i Serbisë për protagonizëm në rajon. Pra, ne duhet të ruajmë objektivin që qëndror. Ne jemi në anije të cilët do të orientojmë drejt objektivit. Dhe me këto marrëveshje që janë bërë vitin 23, faktikisht ne kemi humbur objektivin dhe një jamë nuk është në skenë. Tani veç bisedë duhet për këtë çështje të praktikë teknik, të nxit të cilat ose i nxit Serbia ose Prishtina,
Dhe ja ku jemi sot, nuk kemi më atë objektiv dhe kurse ke objektivin e qartë, është sikur kur nuk din ku kemi shku dhe vetë statut, pastaj nuk interesant çfarë rrugë ndjek. Prandaj duhet harmonizimi i domosdoshëm me partnerët ndërkombëtar, me aleatin tonë shëbat, që të mundim me nxjerr në objektiv qëllimin tonë politik, që është një marrëveshje përmbyllëse me Serbinë, me njohjen e ndërstill dhe ratifikimin ndërkombëtar të kufive të Kosovës me Serbinë. A zënohen interesat, nevojat e komunitetit serb me mbylljen e pikave postare, zoti Berisha? Jo, absolutisht jo. Kosova ka kushtetutë dhe ligje, Kosova ka sistem financiar dhe bankar të vetin. Dhe qytetarët serb mund të arrijnë deri tek marrja e rezervimi atyre letrave dhe pagesave kutadiune që i kanë me shtetin e tyre om atje. Të gjitha format, siç bëjnë edhe gjithë qytetarët tjerë. Edhe ne marrim të holla nga shtetet tjera, edhe ne marrim letra nga shtetet tjera, dhe nuk ka kurrë pengesë në sistemin postar Kosovë. Pse u dashka ta keni një sistem paralel? Pse u dashka ta keni një sistem paralel? Pra, kjo është një thjesht destruktivitet, dhe me kërkesat e sot me përmos hapje të urës, po të regojnë se ata enda ushqen nga separatizmi, dhe unë mendoj se kjo është një dukurie rrezikshme, të cilën s'du të amftes arë përrashtia ndërkombëtare, të cilën du t'ja bojnë qartë edhe Beogradit, se me këtë lojë gjeologjike nuk mund t'a mojnë pengë Kosovën. Pra ndaj kërkojnë nga qeveria, me çdo kusht të bëhet hapja urës, por t'a gjenjë dhe t'a harmonizej, dhe t'a fitojnë mbështetjen e prandaj partnerëve ndërkombëtarë, sepse tani ka logjikë më shumë se kur që ta kemi këtë mbështetje. Dy vendime të rëndësishme, protestë ditën e sotme, si e parashikon sjelljen e komunitetit serb në Kosovë, zoti Berisha, do të pasohet nga një tjetër protestë, pra do të ketë protesta të tjera mbas asaj ditës sotme? Shefe, protestat, demonstratat, shfaqja e pakënaqësisë në rrugën forma ndryshme, janë legjitime, po thonë, demokratike. Frika është mos përshkallëzohen. Po janë legjitime sepse këto po. Por përshkallëzimi nuk është çështë vetëm të përshkallëzimit. Përmbajtja kërkesave të tyre duhet të jetë kujdesshme. Nëse komuniteti serb nuk e ndjen veten pjesë të shtetit dhe nuk dëshiron me jetu me të gjithë popujt tjerë që përbëjnë Kosovën, brenda Kosovës, atëherë cila është zgjidhja e atyre? A mos po pretendojnë ata se duhet ta kthejnë Kosovën dhe ta bëjnë Serbi? Ata pretendojnë se po i largojnë, po u vështirësojnë jetën autoritetet në Kosovë. Absolutisht jo, pse nuk e kanë vështirësuar ne që jetojmë, pse nuk e kanë vështirësuar të gjitha komunitetet tjera që jetojnë në gjitha pjesët e Kosovës. Ta zhëmë në një fshat atje dikun mes Pravecit dhe Prizrenit atje në Mamush, jetojnë komuniteti turk pa asnjë pengesë, pa ju vështirësu jeta ndjehen mirë. Janë përfaqësuar në institucionet të gjitha komunitetet tjera, egjiptiane, kutadiones, farë, ashkarie, tjera, rome. Pse këta po ndjehen të diskriminuar ose për ju vështirësuat jeta? Këta po ja vështirësojnë vjetës, sepse nuk po duhen me bindë vetën, se Kosova është një realitet i ri, dhe i cili nuk ka orë në pjatë, po ka orë për mes një luftë dhe një mështetje të bashkisë ndërkombëtare. Dhe është procesi politik i bërjes Kosovës, pëtë, si së është sot, ka shku në për një rrugë të mështetjes dhe koordinimit ndërkombëtare. Nuk ka qenë të shka kukë në vetë ose një aqë. Pra edhe Rambujeja, edhe Vjena, edhe shpallja pavarësisë, edhe zhvillimi institucioneve tjera, demokracisë të tjera. Pra jemi një vend që klasifikohem nga shumë vendet dhe botës që jemi në trend dhe jemi në rrugë të drejt për të qenë nestrat pranëmushëm në bashkinë evropiane dhe të integruar NATO dhe kudo tjetër. Pra të ndërveprushëm me gjithë popujt tjerë. I vetëmi është komuniteti serb aty që po marginalizoj ka dhe që është i destruktuar nga Beogradi dhe që po ndjen vetën të pamundshëm për të jetuar aty. Jo, nuk qëndron kjo. Kjo është thjesht dhe vetëm se ende janë pengë të mendësisë të tyre mesjetare dhe ende po i shfaqin. Sot jam të shpru më shumë se kur me këtë komunitet, me kërkesën e tyre separatiste, që ura pos hapet se punë të ne kanë dhëtë. E janë aty edhe disa ura në përgumin ipre, ipre që janë të kalush me për ato mjetët transportit për gjitha, edhe banë zhvillohet të rëktije biznese dhe vetë sërë. Edhe ato rjetët e tyre, bandave kriminale, i kanë shfridzur, kurse këtu në qenë nga ura që të ne kanë dhëtë e tyre. Unë mendoj se bashkia ndërkombëtare do të bëjë thirrje vetvetes në anëtar dhe ta mbështesë qeverinë e Kosovës në këtë mision, sepse qëllimi i tyre është separatizmi. E nëse këta do ta ushqejnë një frym të tillë separatizmi, duke filluar nga kjo urë, atëherë këta po krijojnë një kasus belli për një luftë tashme prapë në region. E kjo është një përgjegjësi
ekskluzive të bashkisë ndërkombëtare, pra të kombëve të bashkuar të qilë të sigurimit, që e ka mandatur fuajnë që e ka mandatin të arrujnë një ambjent sigur dhe patë se nëshme i trejtojnë Kosovës. Zoti Berisha, doja të të pyesja edhe për një ngjarje tjetër, që në fakt është bërë çështje gjatë këtyre ditve. Incidenti në aeroportin e Shkupit, midis një punojnësi të aeroportit dhe presidentes Vjosa Osmani. Ditën e djeshme kemi pasur një vizit në Maqedoninë e Veriut të kryeministrit Kurti. Si pas presidencës, nuk është sjellë ashtu si duhet për balë këti incidentit të ndodhur në Shkup. Ke një opinion lidhe me këtë? Po, e para, ka standardet bitë cilat qarkullojnë personalitetet të larta zërtarë një shtetë. Ka procedura standarde operative për mes cilave kaluat e qoftë edhe vetë në për aeroporte dhe në për atë procedurën e sigurisë. Mos dalja e presidentës me një sqarim, apo presidentës i zyre, me një sqarim të plohë, mungesë ka një raporti edhe nga institucionet e shtetit të Maqedonisë Veriut, që kanë detyrim me detajet se qëfar në kanë dodur, atërë len hapur mundësi e rritjes ati urtekur së spekulimeve, qofshin mediale, qofshin nga qarqet saktuar që kanë interes degradimin edhe të nëteshëm të institucionit presidentit. Në rrethana tjera, në shtetet tjera, këto qëfar kanë dodo me presidentit, dhe në dhënë shtyrja, poshtrimi, apo thjesht njëra jo e papërshtashme e trajtimit, jo vetëm që do të qëllin në frishën e mardhonjive politike, diplomatike, por në shtetet me një standarde dhe fuqi tjetër, ushtarake dhe ekonomike, do të kishin quar me konflikte armatosur. Sjellja e kryeministit në takimin me kryeministin në Macedon dhe reagimi presidentes ndaj kryeministit e pastaj ndaj ministrave të vetë, të më thonë të licës guzot që i kanë koalicion, e që u a ka dhonë drejtimin e partijës, trejtë manë se, ta janë e njëta granitur njerëzish, intrigant që kanë ardhën në pushtet duke ngritur kauzat të rrenjshme duke devalvuar çdo vlerë që ka realizuar ky popull gjatë prej para luftës edhe gjatë lirisë, duke degraduar dhe devalvuar dhe fyer çdo vlerë që ka ky popull, përfshi këtu edhe luftën ushtrisë lindore të Kosovës dhe bashkë të tyre që kanë bërë edhe proceset në luftë edhe pas luftës në pavarësitë dhe të shtetit, dhe kanë ardhur përmes kësaj intrige dhe këtyre kësaj gjuhe intriguese dhe mashtruese dhe këtyre shantazhe ndaj njëri tjetrit, ndaj në rend parë ndaj klasës politike deri tashme, kanë ardhur në pushtet dhe tani kjo po ju kthehet në bumerang, sepse këta e kanë një shkollë dhe këta nuk e kanë kulturën as konceptin shtetëformues, dhe as kulturën dhe as të mendurit me koncept shtetëror. Prandaj vjen me këto intriga, me këto gjujtje, ju keni pa banalitetin dhe ku kanë shku duke recituar vargjet e këngëtarëve për ta fyer njëra tjetrën. Ato dy zonjat që dikur në tërhishtë një zvahë në përkojdojt, e partijës të cilin e përqanë, e tratunë, e shantajunë, dhe tani po fillojnë njëjtë e luftë të bëjnë edhe me Albin Kurti. Albin Kurti është njëri, do të aqyë e kushtimisht, i rëzikshëm në misionin e ti, kur dëshiron të degradoj dhe devalvoj një vlerë të caktuar, të ka të shmuar në luftë të ndaj qeverive të pavarësisë dhe që kanë bëdhe luftë në dhe tani po sakrifikon edhe një presidente, këta kanë dështuar në procesin e qeverisës në gjdo aspekt dhe tani ju duhet një kurban i këti dështimi dhe një adrese ku do të afaturojnë dështimin për këto vitet qeverisës që nga 8 ori 2019 deri tani kur të vjen janari apo shkurti 2025. Letë urdërojnë, krejtë këto e në afera, krejtë ju në tani për ta gjetur, për ta hedhur dikun fajnë dhe për gjetur një fajtorë kujdestarë të cilën të sakrifikojnë në procesin politikë, si duket presidenti është viktima parë, se pari ju nuk e di, a keni pasë në abitarë të tuaj, atë apo libra të ledzimin në shkollë fillore, tre fetë dhe ujku, atë përqarë njërin pas tjetit, djeri sa i eliminon të tre. Kjo është Albin Kurti dhe kështu të kjo mbo se i kasë dhe politike. Fatkesti është të këtu pësën Kosova, sepse cënimi personalitetit më të lasë që është presidentja është një fëlloj cënimi edhe i dignitetit dhe autoritetit të shtetit të Kosovës, sepse sigurimi dhe siguria dhe integriteti personalitetit e shtetëror është prioritet në një shtetë. Mirë po, kur këtë bëjsh me një kontingent tjil njerëzish që ma shumë një nërgat të agendave të ujës, sësa kanë koncept për ndërtimin e shtetit dhe që përpar proceset, atërë kështu dhe të ndohë. Zoti Berisha, faleminderit, uroj ditën mbar.